Përshëndetje, mirë se erdhët në programin Familja 7, sa e rëndësishme është të zhvillojmë një kishë të shëndetshme. Çfarë e bën një kishë të tillë? Pak ditë më parë u zhvillua në Durrës edhe një konferencë treditore në Vizhën të zhvillojmë kisha të shëndetshme. Për të folur rreth kësaj kemi të ftuar pastor Gentian Dervisha, i cili është një ndër organizatorët e kësaj konference në bashkëpunim me HarvestNet International dhe misionari në Shqipëri, që nga viti 1992, palka tona nga Hungaria. Përshëndetje, mirë se na erdhët në studio. Mirë se gjete. Kënaqësi të kemi këtë mbrëmje në Familja 7. Kënaqësia jonë. Sa e rëndësishme është të zhvillojmë një kishë të fortë e të shëndetshme, po e nisim me ju, Zot i Pal. Jezusi na tregon shumë për kisha, nuk na tregon me këtë fjalë, kisha shëndetshme, po të gjithë letra apostujve tregon për këtë. Në anë tjetër, Perëndia kërkon për biri i saj një nusje shëndetshme. Pse nusja Jezusit të ketë një nusje i dobët, jo bukur, jo i shëndetshme. Baj mënd kur unë isha gati për martes, kisha nevoj të bëj komplet analiza mjekësore, edhe unë, edhe gruaja. Pa një kish i fort e shëndeshme, nuk kemi as një kom ose shoqeri shëndeshme edhe fort. Shëndeshme në ana morale, etike, sociale. Për këtë kemi nevoj edhe për kish e shëndeshme. E kështu, thot Biblia, duhet jetë kisha një nuse e fort, e bukur, pse jo. Pastor, kjo temë ishte edhe pjesë e konferences në Durrës. A mendon se kjo konferencë pati impakt edhe solli diçka të vlefshme për ata që ishin të pranishëm? Cilat ishin disa nga pikat ku u fokusua? Duke vazhduar atë që tha Pastor Pali, kur flasim për kish, eklesin, flasim për njerëz, besimtarët, drejtuesit, shëbëtorët, ato që kanë, janë duke shërbyer, duke dhënë. Dhe një kishë shëndetshme është një kishë kur ata dëgjojnë çfarë fjala e Perëndis thot, çfarë firma thot dhe ecin dhe janë tërësisht në vullnetin e Perëndis. Edhe kjo konferencë, si thua, është një konferencat e para që është bërë në Shqipëri pas pandemisë. Edhe mund të shikosh që njerëzit kishin etje për të dëgjuar, për të qenë bashkë. Ne jemi krijuar për të qenë bashkë, për të qenë në komunitet. Mirpo duke qenë bashkë nuk është qëllimi vetë, ne duhet të jemi për qëllimet e Perëndis së bashku. Dhe tema u fokusua këtu me nxit të besimtarëve dhe drejtuesit e kishave, kishmbjellësit, që të fokusohen te ato që Perëndia ka thënë në fjalën e tij në lidhje me punën e tij në Shqipëri. Dhe është një kohë e veçantë kur ne së bashku si pastor, si shëbëtor, si mësues, si të pesë shëbesat, mund të jemi të shëndetshëm në frymë, në zemrën tonë, në karakterin tonë, që mund të bëjmë atë që Perëndia do të bëjë në mesin tonë. Edhe konferenca pruri një mesazh, po vetëm një mesazh, por një prezencë të Zotit në mesin tonë. Mund të shikohej që njerëzit nuk donin të largoheshin nga ajo. Në adhurimi, derisa adhurojmë së bashku, ishte si një vaj, si një bekim për ta, si një shërim shpirtëror. Pra, ne duam të kemi kisha të shëndetshme, por ndërkohë duhet edhe të shërohemi nëse jemi në ato sëmundjet tona emocionale, themi, kënaqësia, xhelozia, smira, grindjet, gjërat, tarafet, dhe kjo na bie në një kishë të shëndetshme ku ne i kuptojmë këto gjëra, kthehemi tek Zoti, shërohemi dhe shikojmë çfarë do Zoti për ato që ai kena ka thirrur. Po, Zoti pa. Më fal, po prapë kisha është grupi e njerëzve dhe unë mendoj që ndoshta fillojmë nga familja e shëndetshme, edhe kisha do ketë shëndetshme. Pra nisë tek familja? Po, po. Zoti Pal, ti ishe pjesë e kësaj konference dhe t'u dha mundësia për të ndarë diçka. Çfarë është me interes të dim rreth kishë mbjelljes, apo një kishe të shëndetshme? Ti tek cilat pika u fokusove në këto konferencë? Unë fokusova më shumë për gjera eksperiences, nga 23-24 vitet që kam në shërbes, shikova shumë kisha që fillon të shumë mirë edhe baron të shumë keqë. Edhe mësova shumë nga gabimet e të tjerat.
Mësova shumë edhe nga gabimet e mija që bëra unë këtu në Shqipëri si misionar në vitit e përpara, në 90-e pas 2000 prap. Edhe fokusi ishte të krijojmë një motivim e pastër. Se shikoj jo vetëm në Shqipëri, në çdo vend në botë, janë kisha që Perëndia kërkon ose thirr dikush të mbjell një kishë, edhe janë njerëz që bën nga një ambicie e vetme. Unë jam më mirë si pastori, di më mirë si pastori, pastori nuk më vlerëson, ja do të tregojë në çfarë lloj kishë do bëj. Edhe fillon shumë e mirë, por zakonisht është pas 7 vitet është pastori me 5-6 antar edhe me një godin i madh, me shumë borç tek banka edhe çdo gjë shkon keq. Duken frutet rrugës, se si ka nisur me çfarë motivimi. Edhe e tjera është Bibla nuk na tregon për kishmbjeljes në këtë mënyrë, na tregon shkoni predikoni ungjilit edhe bëndi shepujt. Edhe fryta e këtë pun është kisha mbjelljes. Pastor Genti, ti ke vite në drejtim pastorial. Kush mendon se janë frutet e një kishe shëndetshme? Nisur edhe nga eksperienca jote. Një kishe shëndetshme është një kishë që lutet, që një kishë që predikon ungjillin. Ku flasim për kishën, flasim çdo besimtar që i trajnuar të shpalli ungjillin me jetën e tij, me dëshminë e tij. Nuk do të ketë rivalitet. Gjithë veprat e mishit nuk duhet të na drejtojnë kishën. Shpeshherë, siç ta pali, ambicjet, grindjet, xhelozit, rivaliteti janë sëmundjet e kishës. Edhe e kundërta e kësaj gjëje është shëndeti i kishës, që është dashuria, bujarija, besimi, vetkontrolli. Dhe ne do të fokusohemi tek ligji i frymës. Edhe shpesh shumë besimtar, shumë njerëz, madje edhe shumë drejtues, vuajnë nga këto gjëra në brendsinë e tyre dhe Zoti dëshiron të na shlirojë nga ky ligj i vdekjes, dhe të mund të ecim në ligjin e jetës. Edhe një nga gjërat kryesore është që çdo besimtar, çdo pastor, çdo shërbes, unë besoj që duhet të ketë shprehi në trupin e Krishtit, duhet ta shprehë veten e tij në vajosjen, në frytin dhe në thirrjen që Perëndia e ka bërë të jetë në Shqipëri. Edhe nëse ne si pastor i ndihmojmë besimtarët, njerëzit të shlirojnë gjithë potencialin e tyre, ose edhe midis pastorëve, nëse ne shlirojmë dhe lejojmë njëri tjetrin të shlirojë secili potencialin e tij, vajosin e tij, do të kemi bekim, do të kemi shëndet, do të kemi mirëkuptim, do të kemi jo rivalitet, do të kemi nderim për njëri tjetrin, nderim për misionar dhe dhutitë e Perëndisë dhe frytet e frymës do të jenë manifestim. Do të operojnë. Do të operojnë. Zoti Pal, ke 26 vite misionar në Shqipëri. Si e ke parë të rritet e të ndryshoj kishën shqiptare ndër vite? Për mua, kjo është një mrekulli. Unë shikoj që kisha rritet edhe si numër i kishës në Shqipëri, po frymërisht. Nuk mund të them që të gjithë kisha nga Shqipëria është në maturitet. Mendoj se shumica kishës në Shqipëri është në kohë e adoleshensës. Plot me entuziasm, plot me dëshirë të bëjmë diçka, është nevojshme me dikush të inkurajon nga mbrapa, të inkurajon për një rrugë e mirë, një të qëndrueshme. Një rrugë e qëndrueshme. Edhe do të shikoj 30 vitet përpara se si ishte situata në Shqipëri, në një shtet ateiste, çudia është shumë e madhe. Të them do të Rumania ose Hungaria rritet në 30 vitet e fundit, të them nga niveli 5 deri në niveli 10, Shqipëria rritet nga niveli 0 deri në niveli 27. Çdo vitet
rritet dhe rritet, edhe unë mendoj që akoma fryma e shenjtë ke më shumë për Shqipëri, për kisha shqiptarët, shikoj si, si kur janë si 10 vjeçar e një etapë, edhe tani prapë fillon një etapë 10 vjeçar, edhe unë mendoj që është koha kur kisha nga Shqipëria demonstron fuqia perëndis edhe fuqia e frymës së shenjtë. Pra ti beson se kisha shqiptare ka hyrë në një stin të re? Po, patjetër, patjetër. Edhe është të nevojshme, ashtu si në ana biologjike, tani unë jam 60 plus, po shikova se kur isha 30 e ca vjeçar isha plot me vizion. 20 vjeçar plot me energji të plotsoj vizionit. 50 vjeçar grumbullova dituri. Edhe tani më pak vizion, më pak energji, po më shumë dituri, edhe me më shumë fuqi nga Perëndia. Po, dhe i duke shërbyer në kishën shqiptare. Është vështirë ti jesh misionar në Shqipëri apo nuk ka të bëj vendi aty ku Zoti thret edhe jo, pajis. Un kam një eksperiencë veçantë, edhe mundet për mua për këtë është shumë e lehtë. Un isha edhe në vend tjetër. A mund ta tregoj? Po, patjetër. Kur isha për herë të parë në Shqipëri, bëra shëtitje çdo mëngjes nga 21-shi deri në Porcelan i lartë. Edhe prapë. Edhe në një mëngjes pyete, Zot, jam këtu, po nuk di as Shqip, as kultura, nuk njef, as njerëz ashtu si, çfarë të bëj unë? Si ta prek njerëz me undjelit? Edhe Perëndia më tregon të ashtu më si një përgjigje në zemër, më shumë në zemër. Ashtu si desha unë Shqipëria, kur isha në kryq, ashtu dua edhe ti. Ta duash. Po. Edhe dyta, duhet të transformosh, të bësh Shqiptar. Pa tjetër, të bësh Shqiptar. Tani je një Shqiptar në fakt. Po, edhe këtë më drejtonte në këtë 26 vitet, ose më shumë, edhe me vërtet, edhe kur kisha në vështërsi, kur tha që Perëndi për mua mjaft është nga Shqipëria, dhe Perëndia më tha, ulluni, qetësoni, edhe vazhdoni më shumë zjarë për Shqipëri. Më shumë zjarë. Dhe ti u përgjigje thirrjes Zotit për të lënë Hungarinë për të ardhur kaq vite në Shqipëri. Më kujtohet një varg biblik që thotë të korrat janë gati, por punëtor ka pak. Besoj edhe kjo ishte një thirrje në konferencë pastor Genti, që kishat shqiptare duhet të bëhen gati për të korrat që janë jashtë. Unë do doja një përgjigje nga të dy. Cili duhet të jetë pozicioni dhe qëndrimi i trupit të Krishtit vitet e fundit? Pra, cila është thirrja juaj lidhur me këtë? Pastor Genti. Për mua është përgjigje lutje, praktikisht, kjo konferencë, sepse përveç se prezencës së Perëndisë që u manifestua, si sta pali është një kohë gati profetike për kishën shqiptare, për të ndryshuar gjithë qëndrimet tona, për të shuruar, edhe nga kjo pandemi e rëndë që na ka kapur, e kjo bllokimi i madh, qoftë për aktivitetet e kishës, qoftë për aktivitetet e besimit, është koha kur çdo besimtar të përgatitet për të predikuar ungjillin fuqishëm me shenja që shoqërojnë, me plot me frymën e Perëndisë, duke patur një qëllim në zemër, të korrën. Njerëzit kanë nevojë të preken me anë të lutjes, me anë të mëshirës së Zotit, me anë të dëmshurisë. Pra, qëndrimi ynë si kishë nuk do të jetë egoist vetëm për grupin ton, vetëm për kishën ton. Ne do të bashkohemi në skuadër, çdo kishë nga çdo lloj grupimi që ne kemi në vllazërinë ton ungjëllore, duhet bashkohet bashkë. Çdo pastor të bashkohet bashkë. Është një korr, është janë shqiptar që po vuajn e kanë nevojë të shpëtohen, kanë nevojë të shurohen, kanë nevojë të kthehen tek Zoti. Dhe kur do ta bëj këtë gjë? Çdo besimtar kisha e Zotit. Dhe qëllimi nuk është thjesht të kemi kishë për çefin ton, të se mbledhemi, por është kishë të bashkojmë skuadrat, bashkojmë njerëzit, bashkojmë forcat me dashurinë e Perëndisë për bekuar Shqipërinë. Dhe kur ne bekojmë Shqipërinë, bekimi rjedh, shpëtimi vjen në kombin ton, kisha arritet.
ne bëjmë i kish, nga i kish e përqendruar te vetja, ne i kish bujare, ne i kish misionare, ne i kish që do, ne i kish që fal, ne i kish që shuron kombin dhe lavdin e merr të gjithë Perëndia dhe jo njeriu. Po. Pra zoti Pal, ka ardhur koha, mendon që duhet dalim jashtë mureve të kishës? Po, patjetër, si tregova edhe në konferencë, edhe për mbjellje është një kohë përcaktuar. S'mund ta bëj mbjellje kur dua unë. As me një farë që është i vjetër, nuk mund ta bëj se nuk bën frutat. Unë mendoj që është këtë vitit e pandemisë ishte shumë mirë për jeta e kishës, për funksionim i kishës. Na jepte edhe një përulluri normale, edhe një kohë për restrukturim, kur shikojmë edhe realizojmë që jo pastorat, jo drejtuesi e kishës, jo drejtuesi e adhurimit është ata që bëjnë çdo gjë në kishë, kisha duhet të bëjë. Të bëjë një hapje jashtë kishës. Kisha funksionon jo brënda murit e kishës, po jashtë kishës, edhe po është koha për një kor i madhë. Dua të kapim këtë, edhe të shikojmë, të realizojmë këtë kohë, të mos kalon koha, se pastaj punuam prapë 10 vitet kot fare. Por është koha për një kor i madhë, edhe unë besoj që është koha kur edhe bota pres, kur janë ata krishterët me Jezusit, pse nuk vjenë? Edhe po është koha të ecim, të bëjmë diçka. Prandaj është shumë e rëndësishme që të fokusohemi jo tek vetja jonë. Në një farë mënyre duhet të shikojmë edhe ku jemi. Pra le të bëjmë një analizë vetes tonë. A jemi në mërzitje, a jemi në xhelozi, a jemi në dukje, të ligë, a jemi... Pra, kisha do të analizoj vetëm, do të analizoj nëse është në paqe me Zotin dhe me bashkë vllajin, me bashkë motrën, që shërbejmë së bashku. Nëse zemra jonë është tërësisht në atë që do Perëndia, do të bashkohemi si skuadër, gjithë së bashku, për bekuar të kombë dhe për ta shpëtuar të kombë me anë të ungjillit të Jezusit. Unë vërtet ju falenderoj dhe unë lutem që ju të jeni shembull dhe të jepni frutet mira për mbretërinë e Perëndisë, ne të gjithë, e të dalim e të japim lajmin e mirë ungjillin. Amen. S'mund ta mbajmë këtë lajm të mirë vetëm për vete. Amen. Ju falenderoj shumë bekime. Kënaqësia jone. Mos u largoni, ne rikthehemi pas pak në programin Familja 7.